Jo, ka vetëm një gjë, nuk diskutohet se mund të firmosa 2-3 herë, nuk ka problem me inflet. Po ideja është që ne kemi marrë faturën 14 maj, nuk ka se duhesh në rrogozhina për të kuptuar se ku është gjithmonë këto zgjedhje kur shteti shqiptar me një bashki nuk është gjatë gjithë kohës kështu ka ndodhur. Edhe ne ku kemi pasur në kohën e PD-s është turp po gjithë shteti. Mbajmë në 2009 kemi pal pazitën ballagat dikur fituan po bindë sepse kishim marrë pushtetin në 2009. Kështu që kjo nuk ishte strategji. Por ne faturën e dhamë në 14 maj. 14 maj çfarë? Opozita për çfarë nuk është alternativë, nuk premit besush. Sidomos edhe pjesa e njerëzve që nuk integrohen me partit politike, pjesa e gri, që quajmë që ka bërë gjithmonë atë në kanalizimin e fituesit, unë mendoj që ata na braktisën dhe nuk morën pjesë. Po të shikojmë ata votat e veta i kanë, me pak humje, por i kanë votat e veta. Votat që mungonin është pjesa gri që bën thyrjen ose që anon bilanca nga fitore, sepse ata duke parë që ne një i lenës, një i prenës, u bëm tresh, u bëm kaq, absolutisht që nuk besojnë. Nuk vinë ata për të parë se kush i ka brirë më të fort. Kështu që në këto kushte, unë mendoj që mesazhi i fortë ishte 14 maj dhe nuk ishte vetëm Rrogozhia. Pra 14 maj ishte mesazhi i fortë që PD duhet bashkohet se ndryshe mori porropia në shtator.